Oni që si, jena pikrisht e ura Mitrovic, natën e vitit të ri. Jena të e kontrolu terenin, s'ka barikada, s'ka kuzhon, që mund është me kaluan e ura, që... Që të si, që apet mund është me kaluan... Po nuk është esenca, esenca është këto, se une me urën kryeministrit ka marrë me lexu një deklaratë që e ka bënë qeveria Kosovës për pritjen e vitit të ri. Deklarata thotë kështu, qytetarët e Kosovës dhe jo të minoritetit serb, për këto festat fundvitit ju lusim ta merë një gjakin me shtinë friz, ftëf në gjakin një që ta ruajmë gjak ftëtsinë. Sepse duke ruajtur gjakësotësin, do të festojmë në mënyrë sa më dënjitoze dhe si kohije festat e vitit të ri. Pik! Pa martue, ja me qika, ja nuk dohet një të vita, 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 Shuj, dresh! Shuj, hik se s'guzdo me ndolla njeja, hik shko në shpi, hik rojo! Shuj me ndolla mu! O, hik se s'guzdo me hik rojo shko në shpi! O, nuk guzdo me ndolla njeja se nuk thlojnë këta ndërkumtarët, hik rojo! Shka me interesa mërë mu për këngëtarët, ha momit! Vem dal! O, dresh, jo këngëtarët, po nuk thlojnë ndërkumtarët! Se serbt a njena janë të festu për vitri, janë të hongë shtrudle, e kanë thonë zban mi për mu ka të hongë shtrudle. Hikru. Nuk më interesa mu ka me dola ne, jo, Ajvan. Unë e Oleksit e kom rëtlu kjeret me 4 rëtë për pjetë, edhe ketë shtipjerat e Serbis me malë e kom rëtlu. Pa dolë mja hongë shtrudle asonë, të nuk e lohë kur. Për i nësit. Dërgjë. Zëtni, mu se më shtemi për dërë dhunë, zëtni! Për përse mërë mes me dojnë? Zëgëzë me dojnë edhe pikë, shka ke bilu i panena? Shpinë e kam anë e! Kanë? Shpinë e kam! A, zëtë e të lash nërë! Sa më ka të ikë boba? Ja! Se? Nga! Mëse e ki shpinë anë e na! Po? Po të lo me dojnë! A mo shko ka dole se ka grupe kriminole anë e na, mundet me cëllëmune e kush! Shko a mo shkatinez, haj! Ku i ka shkën? Pi shpi. Pi shpis. Ku pi shpis? Shpitem. Pa, kete shku a nej. Ja, ne shko ti. O, dresh. Tja, thojem ka du më shku në shpi. Hu. A ne, pëse s'më shkën në shpi? Po, hu më shkë. Po. Jam të thonë shkë, a mo shkë ka dole. Shë mund me cëllë mund e ku, që ashtu? Gde i dhe shqiptaj? A, si vandalusha! Ko po mërë? A, ndokë të më kanë të agosë! A, po më qënë spital? Se mërë, shko po? Më kanë të agosë! Jema për i zëtë zotit. Po, Allah. E shka të me bota, shas po të tash me shkua një Mitrovica? Allah i shka e istutna. Ko shkën? Une. Po e valohi 10.000 € me të dhonë së mund është me shkua. Allah i shka e qështu i plagës. Po e valohi 10.000 € me të dhonë shko. Valohi nuk tukna pasha familë. Hajt, a mund është me shkua? A ta mund me shku? Po. Hajt, shko. Dobro veqe, shqiptare. E shka me fujtë sërbisht, apo në kepëm tuta. Allah i shka i pasë manin hish. Aaaa, si van tani umësha! Ko bo, bre? Do këtë më rosa kisa në mjallë. Dobro veqe, ja sam Dragica. Da. Shka përët si man? Po thët, mi më rama o të thonë. Jes, po thët, qështë? Valoj qështë të thë, bre, hajtë. Une po vi pri qeverie Sërbijës. A ka këtu naj shqiptar që po din mirë me folë shqipa bo greshka? Shka përët si man? Shka përthaj që manë tash me rëvesh vetë, manë. Kjo pasohar pi qeveri i Sërbis, këto më marrë vesh me shqiptartë, asë për thuj në zdoj me fojtë se nuk është ashtë rëmë thashtë që thuj këtë zdu. Oshtë, jo, që i za krevatën, heja, ma krevatën, hej! I za ashtë imë thashtë që i krevatë i setra, ashtë imë thashtë. Da, une po vi prej qeveri i Sërbis për me bisedu se këta ndërkomtarat po na imponojnë bisedimet. Edhe ati në Bruxell nuk po ma marrin vesh. Po ti bërë paskar faj, asusans për të marrë vesh. Simon! He! Kalto zonë!
Oh, po thot bre, keni me fol për pikën 31 e për... Well, me s'ma fështi labur, pa thuj am un me fol unë me dhe kjen 4 syni kun që te për mas, edhe shkoj dhe jashtë më thot që unë e shtirova Kosovën. Izminite... Lërgovish pak se të jep lagosëm, ruju. E, ti zuj, opa, mutër, ngëm. Kë, po dojnë për bisedime, po thot, a bane, vesh ti, edhe ti, në katërsuj mu marrë vesh e me bisedu, a ka mundësi? Da, da, ne ma problema. Ka mundësi, po thot, s'ka problem, po thot. Po, hec, marisha me sjellë rrët, ta ka vi më ka erët me kalzu. Hajt! E, s'u va të lusë, ha! Hongër, dresh, ju hongër. Aja, dita ta hiri me krejtë Serbisë, po mundet mu marrë vesh, po mirë vesh, jo dojnë me njën e tjetërën. Ate, vazhdoj me deklaratën e pavarësi, deklaratën për mi festu vitin e ri. Pra, qytetarë të ndërrujnë. Pra, si va të nusha! Shko mo! Shko e zreashrimit Serbia për nejë kësore shtetë! Dhe shtetë të mërë të një Serbia! Hanë për hëllë e kohë, tonë! Hanë për hëllë e kohë! Për hëllë e kohë, pavarësia! Ai! Moj drenush, bukuria jote më mërë si fush. E të gjojnë këllë qifteni, e kam nis një këngë për ty. E avesh me i eshi, nështë të takthej me njën ty. E hajde dalimo, moj shim dhe malito. E hajde dalimo, t'jallë them së bashkuo. Se unë të dua, sa të utën, ty të dua, sa lagutën, sa të nicën e rrugovën, ferizajën, krejt Kosovën, po hej! Se unë të dua, sa të utën, ty të dua, sa lagutën, sa Prishtinën e Gjakovën, po dujevën, krejt Kosovën, po hej! Whoa.